Ish-kryeministri Sali Berisha ka përfunduar dëshminë e tij dyorëshe përpara Prokurorisë së Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar lidhur me ngjarjen tragjike të 21 janarit 2011. Hetimi që vazhdon të mbetet i hapur pa emra konkretë të dyshuarish, ka marrë një tjetër dimension pas dhjetra qëndrimeve politike të Berishës në vitet e fundit. Asnjë urdhër nuk është dhënë për të qëlluar. A keni dhënë urdhër? Asnjë urdhër dhe kurrë, kurrë, s'mund të jepet urdhër. Berisha pranoi se zbrazja e plumbave që shkaktoi vdekjen e protestuesve është konsideruar krim shtetëror nga Gjykata e Strasburgut dhe nuk ka kundërshtarë mbi këtë konstatim. Megjithatë, ish-kryeministri shtoi se ende ekzistojnë shumë të panjohura. Të mos thirrem unë për t'u pyetur në një proces për një për një ngjarje dramatike që u kushtoi jetën katër demonstruesve, plagosjen mbi 120 policëve e të tjerë. Tani, dëshminë time, ju mund të rrëmoni sa të doni, por do gjeni ato që kam thënë. Gjatë dëshmisë, Berisha kujtoi edhe momentet dramatike kur kryeministria u sulmua dhe dy funksionarë tentuan të depërtojnë në zyrat e institucioneve duke treguar tensionet dhe pasigurinë e atyre ditëve. Dhe ministri, komandanti i gardës, kanë ardhur më kanë thënë, të evakuojmë. Jo, kam thënë, se unë isha jashtë për një drekë me ambasadoren gjermane dhe u futa drejt në zyrë, isha njeri në detyrë. Ai u ndal gjithashtu te incidenti i njohur me ish-komandantin Ndrea Prendi, i dënuar më vonë për ngjarjen e 21 janarit, duke risjellë në vëmendje misterin e syrit të nxirë të tij, i cili mbetet një enigmë për hetuesit. Ndrea Prendi ka qenë në krye të detyrës gjatë gjithë ditës dhe në vlerësimin tim, ai ka bërë të pamundurën që të përmbushë detyrimet ligjore të tij. Ndërsa shumë ish-funksionarë të kohës, përfshirë drejtues të policisë dhe ish-ministrin e Brendshëm Lulzim Basha kanë dhënë përgjigjet e tyre dhe kanë ruajtur hetimin përpara mediave, Berisha theksoi se ai nuk ka më asnjë sekret për 21 janarin. Ballafaqimi me dëshmi të tjera, e vetmja gjë meqë pyet, Bamir Topi që ishte pjesë e skenarit paska shkrujt në libër se Lulzim Basha e ka takuar të nesërmen mos gaboj për të ndërhy tek Ina Rama që të zbusë masën ndaj oficerëve të gardës. Gjë e cila është teorikisht e pamundur që unë të dërgoja njeri tek Bamir Topi që ishte një nga organizatorët që priste zgjatjen e mandatit nga Edi Rama. Duke sjellë nga e kaluara e 21 janarit emra me të cilën u përplas si ai i Ina Ramës, prokurore e përgjithshme ndërkombëtar dhe aktorë të tjerë, Berisha në të sotmen ka rezerva të vazhdueshme për hetimet. Se siç e shihni, SPAK-u bën hetime politike. SPAK-u është një repart i Partisë Socialiste kundër opozitës. Ta pret mendja ty që guxon SPAK-u të gozhdojë Edi Ramën për aktin më të dhunshëm në histori. Në përfundim, ish-kryeministri nënvizoi se Edhe në prag të 15 vjetorit të ngjarjeve, drejtësia nuk ka identifikuar ende autorët që qëlluan mbi Hekuran Dedën dhe Aleks Nikën, duke theksuar se kjo mbetet çështja kryesore e pazgjidhur e ngjarjes tragjike të 21 janarit.